22 marsi është ditë simbolike për pluralizmin shqiptar dhe Partinë Demokratike, e cila erdhi për herë të parë në pushtet 31 vite më parë. Sot në krye të kësaj partie, dhe pse jo zyrtarisht me regjistër gjykate, është përsëri Sali Berisha. Në një trujes për doktrinën e së djathës, Berisha erdhi fillimisht për të pranuar faje për problemet e pasgjidhura në 33 vite demokraci, e që lidhen me të drejtat si ç'është ajo e pronave. Partia Demokratike u larguan nga pronar. Unë nuk them se ne i dham përgjigjen më të shkëlqyr, por ama ja u them këtu, ne vendosëm normat më të mira për kompensim në pronarve. Por veçon disa anë pozitive të qeverisjes së tij si kryeministër për të bërë një dallim me qeverisjen socialiste të kryeministrit Rama. Si ka mundësi një vend i cili gjerë në vitin 2014 kishte rritje progresive nga 2007 rritje progresive të popullatës, kurse nga 2014 asot ka humbur 1/3 të popullatës vetë. Si ka mundësi një vend i cili në vitin 2008 arriti të kaloj nga grupi vendeve me të ardhurat të ulta në grupin e vendeve me të ardhurat të mesme të larta. Sot, zvarritet i fundit në Ballkan dhe në Europë për të gjitha këto. Përgjithësi për këtë situatë gjendet tek kryetari i dorëhequr Lulzim Basha. Ne nuk jemi këtu për të analizuar qeverinë. Jemi këtu për të analizuar opozitën, Partinë Demokratike. Partia Demokratike në ndrejtimin e më përpashëm, ju them, me keqardhjen më të madhe u shtruar në një NGO të majt. As forcë politike jo, po në një NGO të majt. U largua nga shtyllat e saj kryesore. U largua nga ata të cilët kësaj partie ose të cilëve kjo parti u detyron mbijetesën. Zgjedhjen e shikon vetëm nëse Partia Demokratike rikthehet tek parimet e djatha dhe konservatore. Vetëm një forcë konservatore e qendrës djathtë mund të përmbysh këtë monizëm. Dhe unë personalisht nuk di asnjë rrugë tjetër përveç rivendosjes në piedestal të atyre parimeve me të cilat Shqipëria ndryshoi 21 herë, në të cilat Shqipëria arriti në një periudhë të bëhet vend i besueshëm për shqiptarët. Ky 22 mars e gjeti Partinë Demokratike në vazhdim të një konflikti të hapur që kur Sali Berisha u përjashtua nga Lulzim Basha, si i shpallur nën grata në SBA. Në prag të zgjedhjeve vendore në KQZ fitoi të drejtën e regjistrimit si PD grupi Enkelejda Libeaj, ndërsa Sali Berisha bëhet pjesë e garës përmes koalicionit me Ilir Metën dhe aleatëve të tjerë, që i kam premtuar votën për kandidatët e primareve.